që nga fillimi I luftës në Kosovë e deri në muajin tetor të vitit 1998, mbi 1000 civil u vranë dhe shumë të tjerë lëshuan shtëpitë. Këtë fat I kishte edhe familja Sylmetaj nga komuna e Gjakovës. Familja Sylmetaj jetonte në fshatin Gërqin dhe në shtëpinë e tyre jetonin mbi 70 antarë. Shkurt dhe Han Sylmetaj jetonin me djemt, Gjaferin, Fadilin, Ramizin dhe familjet e tyre. Me ta jetonte edhe Sabria me 5 fëmijët e saj. Ajo ishte gruaja e Ganiut, I cili jetonte në Zvicër. Situata ishte përkeqësuar dukshëm me rritjen e paranisë së ushtrisë jugoslave dhe në fund të muajit gusht shumë fshatar braktisën shtëpitë, ndërta edhe familja Sylmetaj. Duke qenë se fshati Gërqin ishte shumë afër kufirit, në shtator të vitit 1998, rreth 40 antar të familjes Sylmetaj vendosën të niseshin për Shqipëri. Edhe pse numri I familjarëve ishte I madh e në mesin e tyre kishte shumë fëmijë, ata vendosën të nisën në këmbë, përmes rrugës malore, sepse ashtu ndiheshin më të sigurt. Ecën deri në fshatin Nikoliq të Shqipërisë, ku kishin disa kushëri tek të cilët qëndruan për 5 javë. Nga Shqipëria, familja Sylmetaj gjatë gjithë kohës përcjellte gjendjen politike në Kosovë përmes medjave, nga ku edhe kuptuan se me datë 13 tetor 1998 ishte arritur marrëveshja mes Holbrukut dhe Miloševićit dhe se ishte lejuar hyrja misionit verifikues të OSBE-s në Kosovë. Kjo situatë familjes Sylmetaj I dha siguri që të kthehen në shtëpi. Pas disa ditësh ata vendosën të ktheheshin në fshat të ndarë në 2 grupe. Grupi I parë u nis natën e 19 tetorit dhe arritën në Gërqin pa ndonjë problem. Në Nikoliq mbeti Fadili me gruan Sadetën dhe 4 fëmijët, Ramizi me gruan Ajshën dhe 2 djemt, si dhe Sabria me 5 fëmijë. Ata vendosën të ktheheshin në shtëpi mëngjesin e hershëm të 22 tetorit. Ata u këshilluan nga fshatarët që të ktheheshin nga një rrugë tjetër që besohej të ishte më e sigurt. Familja Sylmetaj nuk e njihte atë rrugë, andaj atyre u doli në ndihmë Xheladin Dauti, ushtari UÇK-s nga Shqipëria, I cili vendosi që të nisej bashkë me ta. Në rrugën mes fshatit Goden dhe Gërqin, familja ra në prit të forcave serbe dhe pa paralajmërim u hap zjarr mbi ta, duke lënë të vdekur Ramizin bashkë me 2 djemt e tij, Muharremin dhe Mazlumin, si dhe pjesëtarin UÇK-s, Xheladin Dautin. Të plagosur rënd mbetën Ajshja, Sadetja dhe vajzat e Sabris, Leonora dhe Liridona. Në ato momente Fadili bëri thirrje që t'i ndalin të shtënat pasi që kishte edhe fëmijë. Kur të shtënat u ndalën, forcat serbe kërkuan nga familjarët që të dorëzohen. Duke qenë se Fadili ishte burri I vetëm që kishte mbetur gjallë, forcat serbe I lejuan të vazhdonin rrugën në mënyrë që t'u ofrohej ndihmë të plagosurve dhe t'i dërgonte fëmijët në shtëpi, me kusht që, pasi të arrinin, Fadili të dorëzohej në stacionin policor. Në atë gjendje ata vazhduan rrugën. Në duar mbanin Leonorën e plagosur, që ndërkohë kishte ndrruar jetë. Të nesërmën, me datën 23 tetor të vitit 1998, në varrezat e fshatit Gërqin, familja Sylmetaj varrosi Ramizin, Muharremin, Mazlumin dhe Leonorën. Ndërsa me datë 25 tetor, me ndërmjetësimin e OSBE-s, trupi I Xheladin Dautit ju dorëzua familjes dhe u varros në vendlindjen e tij po atë ditë.